Tash të çmime të nalta që janë të nafta, të fillu të nafta i pari, të oreja. Unë, si jam këtu si informer, kam pas 5 hektar grumë. I kam qitë 6-74 milek e kam marrë thesin në res me ja qitë grunit. Edhe kam dalë me minus, se kam që kërkon, se kam qitë 400 lek, ku qëhet. E kam nalë magazin aty të kalbet, ose me varë me pru këtu. Në thonin me bolë letrat se du t'japëm naftë, në tha kërministri. Mirë po, bami letrat i qumë atje, si në thonë ta, shkojmë, si jeni të përfitumë. Marëm listat, kishin përfitu, dhe që jetojnë Tiranë, dhe që jetojnë Durrës, dhe që shkojnë tokë e që. Unë kam tokë me qëa dhe shokët i mi, së përfitojnë. Mu ma ka pru Tiranë si jam i fitumë. Ne me fitumë, më dhe kam këtu. Je i fitumë, thëtë Tiranë, më ka njëftu. Shkoj me e marë, thëtë se përfitën. Po pëse se përfitën, më kanë limru më arë me marë. Ja, thëtë se përfitën. Jam të shtëri javë të marë mas nafsë. Sot kam zetorët, e kam furnizu zetorët me 2500 lek naftën. Mirë po, nafta jonë ka shku drejtim të paditën. Jo të drejtim të paditën, se ta dinë se ko e kanë që të ata si e kanë morë 2021-in të ata të militantët të partijës të në. Mirë po, të komunistët, së pa thonë për të militantët të në. Mirë po, nafta do të më shku, që kam një në parlament të kërëministën, naftën do të më shku të fermertë atje ku përnojnë tokët. Sa ju ka penalizu kjo për këtë? Shumë, shumë. Unë të faqë e kam korë grunin, edhe e kam që shpi atë të kalbet, edhe në ose me prunë në asfalt. Me 400 lek së delko se me shqit. Asë lek të ores nuk ne ka qitë. Edhe unë i kam qitë 1 milion e sa lek e herë, 1 milion e sa lek e herë, lëgojtë e mojë 1.128 mi lek e në dali. 7.000 mërzetori mi e havë, shkon 72.000 lek, shkon për dëlim, me ha vetë në reja. Mirë po, nuk në ashtë kja punë, po punë e nafë, si në tha kryministri. Din mija i specialisti sa shkojnë kostët e grunit e kalamuzit, si e ka të nafëtën e zbukër. I sekundë. Sa e ka përshtatë? Unë bazëm të fjallë kryministit në bëtë sjefi, kur tha, si do t'i një mëj fërmërt me naftë. Me naftë. Mirë po, shku bom letë, si në tha në ta, kena shku së përfitojmë. Kena mori listë, kena mori listë. Lista figurojnë në Tiranë, se ka e gramin e tokës. Cila është thirrja që keni ndaj qeverisë? Dhe qeverisë, kena në thrasëm që vinë, të verifikojnë mirë, se në do që se qeveria nuk mërmosa, këtë protest i bëjmë, do të bëjmë dhe para prokurisë dhe para bashkisë. Se bashkia i ka fojë, në bashkia edhe baza bujësisë në ka fojë, se së në ka fojë nështë a kryministri. Kryministri nështë në i ka njësë. Po këto bëhen dalime partijake. Nësë janë e për ti, për ne për këti. Sa fërmër nuk kanë përfitu? Fërmër sa dë është 100 fërmër. Kanë përfitu 20-30, i 100 që janë me toka s'kanë përfitu. Këta 20-30 s'kanë toka ishë? Kanë 2 dëllim, 3 dëllim, edhe ta i kanë mënë me qëra. Ka një që jetojnë Tiranë, jetojnë Shkodër, zdinë gjo është qa toka, kanë mënë naftë. Ka dhe që i kanë mënë dhe ka 2 herë. Ka morë 250 herë, 717 herë, i kam me shifra, i kam me dokumenta. Pra ne dhe t'i bëjë thiri dhe kryministit. Që saj nuk rëgën, në dërshkojmë këtë protesi që si fërmër, dërshkojmë para prokurisë, do t'i denoncojmë. Se unë jam Isa Murici.